Shikues të ekranit të televizionit Teuta, mirë mbrëma, mirë se takohemi edhe këtë mbrëmje me një temë tjetër që jemi mësuar tashmë çdo mbrëmje të sjellim tek ju tema të ndryshme të fesë islame. Sot në studio unë kam imamin Emil Kallaba, i cili sonte do të na flasë për një temë jashtëzakonisht të bukur dhe që na prek të gjithëve. Është përmendja e Allahut. Përshëndetje dhe mirë mbrëma. Mirë se erdhe. Përshëndetje juve. Sot siç e përmenda edhe pak çaste më parë, tema për sot është përmendja e Allahut. Cila është kjo vlerë, sa ka vlerën kjo, kjo përmendja e Allahut apo dhikri? Bismillah, alhamdulillah, wa sallallahu sallim wa barik ala sayyidina rasulillah. Falënderimet, lavdërimet, lartësimet i takojnë vetëm Allahut Suprem, krijuesit të gjithësisë, sunduesit të gjitha botrave, sunduesit të zemrave dhe shpirtrave tonë. Atë e falënderojmë për çdo begati dhe mirësi të cilat ai Allahu Suprem na i ka dhënë. Begatitë dhe mirësitë siç janë shëndeti, familja, pasuria dhe begatia më e madhe, mirësia më e madhe është udhëzimi. Dërgojmë selame dhe salavate për pejgamberin salavatu rabbi wa salamuhu alejh, mbi familjen e tij të ndershëm dhe mbi të gjithë ata të cilët e pasojnë rrugën e tij, traditën, sunetin e tij. Me doemos Kjo është një ndër temat më të dashur për besimtarin. Me doemos kjo është tema apo vepra apo tradita të cilën pejgamberi alayhi salatu wassalam e përshkruajti si veprën më të lehtë dhe më të dashur. Paramendone ku Allahu Suprem duke na treguar edhe në shumë vende në Kur'anin famëlartë, sepse është një ndër veprat e shpeshta, Na tregon për shembull një nga ajetet e tija të njohur për ne është Bismillahirrahmanirrahim, fadhkuruni adhkurukum. Më përmendni që t'ju përmendi, më lartësoni që ju të jeni nga ato të cilët do të përmendeni. Paramendone ku pejgamberi alayhi salatu wassalam në një farë mënyre e, e shpjegon e komenton bën tefsir këtij ajeti Fjalës së Allahut Kelamullah dhe thot ku me një mexhlis, ku me një ndeje përmendet mblidhen njerëzit për ta përmendur lavdëruar lartësuar Allahun Suprem, Allahu sunduesi i gjithësisë i dërgon melajket. Dhe në atë moment dhe në atë moment menjëherë përmenden ato emra, ato persona, ato krijesa tek Allahu Suprem. Paramendone ku Po dhe në këtë momentin, në këtë ndenjën tonë, në këtë bisedën tonë, ne po përmendim Allahun, lartësojmë Allahun. Po por paramendone, ne do jemi nga ato të cilët na përmend Allahu, sunduesi i gjithësisë. Po dhe ato të cilët do e shikonin këtë emision dhe ato do të përkujtojnë përkujtimin e Allahut, do të përkujtojnë Allahun Suprem. Dhe ato inshallah do të jenë nga ato të cilët në këtë muaj të bekuar do të jenë nga ato të përmendurit tek Allahu dhe melaiket në grade më të larta tani për tani. Allahu Suprem jo doemos na tha duke thënë ja ejjuhalledhine amanu apo alladhine amanu ato të cilët besojnë o ju që besoni Allahu drejtohet neve besimtarëve I dallon paksa Allahu në disa vende ku dhe thotë ja ejjuhalledhine amenu ja ejjuhen nas o ju o ju njerëz o ju që besuat. Po por në rastin e dhikrit Allahu e përmenden besimtarët, Allahu i i thërret besimtarët. Ku për shembull në një në një ajet Allahu Suprem thotë Përmendeni Allahu me përmendje të shpeshme, përmendje të madhe, dhikrën kethira. Ku ne Allahun Suprem nuk guxojmë nuk nuk guxojmë t'ia japim vetes së pari lejen që ta harrojmë Allahun. Ku pejgamberi alayhi salatu wasallam mësuesi edukatori ynë më i miri, më i dashur, na mësoi që në çdo rast ne të përmendim Allahun Suprem. Ku pejgamberi alayhi salatu wasallam ku me zgjuarjen e tij nga gjumi në mëngjes Së pari, çka bënte përmendte Allahun Suprem. Ku njëra nga përmendjet e tij më të shpeshta, ndoshta edhe më e dashur për ne do të ishte ajo raditu billahi rabbe. Ajo do të jetë jam i kënaqur që Zoti im të jetë Allahu. Paramendone ku pejgamberi alayhi salatu wassalam transmetohet nga Aisha radiallahu anha, bashkëshortja e tij, gruaja e tij, ku thonte. Se pejgamberi alayhi salatu wassalam yadhkuru Allah fi kulli ahyanihi, e përmendte Allahun në çdo rast. Dhe pejgamberi alayhi salatu wassalam na tregoi dhe na tha se ne duhemi të jemi nga ato të cilët në gjuhën e tyre të jetë la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah. Nuk guxon që gjuhët tona të jenë të thara nga mos përmendja e Allahut, por të jenë të, si thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, të lagështa me përmendjen e Allahut suprem. Paramendone ku për fat të keq ne shpesh herë na ndodh ndonjë rast e mirë, ndonjë mirësi nga begati të shumta, ne nuk dim ta falënderojmë Allahun, ne nuk dim ta përmendim atë. Besimtari, jo doemos Allahun nuk e thërret, nuk e përmend. Besimtari çdo rast e përmend Allahun dhe kur i ndodh ndonjë mirësi, begati thotë elhamdulillah. Jo doemos besimtari kur ndodh diçka e bukur e mirë thotë elhamdulillah, subhanallah, e lavdëron e lartëson Allahun suprem. Jo doemos besimtari kur kur është në të vetmi apo në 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 fshehtësi apo është në në çdo rast e përmend Allahun suprem duke thënë la ilaha illa Allah duke lavdëruar lartësuar Allahun suprem me dhikre dhe përmendje të ndryshme. Po, përmende këto dhikret, elhamdulillah, subhanallah, këto dhe që jemi mësuar. Po, cili do t'jetë një dhikër aq me një vlerë të madhe? Mund të na veçosh, ka, mund të veçohet një dhikër me vlerë të madhe? Mo doemos, çdo gjë në këtë botë e ka vlerën e vet. Mm. Diçka ka vlerën më të vogël, më të madhe, po por çdo gjë e ka vlerën e vet. Dhe pejgamberi alayhi salatu wassalam na tregon dhe thotë afdalu dhikri la ilaha illa Allah wa afdalu duai alhamdulillah. Më i larti, më i miri, më i dashuri, më i dobishmi do ta quajnim dhikr është la ilaha illa Allah, s'ka zot tjetër përpos Allahut. Sa e thjeshtë. Shumë e thjeshtë, shumë e lehtë. Mm. Dhe duaja më e dashur është Elhamdulillah, apo komentuesit e këtij hadithi thonin është për Fatihan, surën Fatiha. Paramendone ku më e dashura, kur e pyetnin pejgamberin alayhi salatu wasalam çka është më e madhe, më e lartë, më e vlefshme, ajo falënderimi i Allahut elhamdulillah apo ajo lartësimi subhanallah, tha pejgamberi alayhi salatu wasalam, tha elhamdu, kjo subhanallah, lartësimi i Allahut. Pse? Sepse falënderove se falënderoja E falënderove Allahun nuk ka nevojë Allahu që ti falënderohesh. Ai është huwal ghani, ai është më i pasuri. U falënderove s'u falënderove, ai do jetë dhe do, dhe ishte ghani, më i pasuri. Po por kjo subhanallah apo la ilaha illa Allah kjo neve na nevojitet. Mm. Kjo na nevojitet neve që ne të jemi nga ato të cilët e përmendin Allahun suprem. Që ne të jemi nga ato të cilët do anojnë ka kënaqësia, rehatia apo dashuria e Allahut suprem, mëshira e Tij. Nuk thotë pejgamberi alayhi salatu wassalam, jo doemos ma min qaumin ma min qaumin nuk ka nga ai populli i cili jedhkurun Allahe, të cilët përmendin Allahun, Allahu i dërgon melaiket. Haffethumul melaike. Dhe thot zbritën melaiket. Wa ghashiyethumur rahme. Dhe zbritet mëshira e Allahut. Zbritet mëshira dhe dashuria e Tij për që Allahu të na i falë me mëkatet tona, që Allahu të na fshi mëkatet tona. Dhe jo doemos ne ndodhemi në muajin më të bekuar, në muajin e ndryshimit, në muajin e përmendjes së Allahut, shumë nga ato të cilët e kanë quajtur muaji i Kur'anit, muaji i agjërimit, muaji i punimeve, veprave të mira të hajrit, shtimi i to, muaji i përmendjes së Allahut mm -hmm. suprem. Sa është vlera e madhe dhikrit në këtë muaj? Ka vlerë më të madhe se gjatë muajve të tjerë? Normalisht, pejgamberi alayhi salatu wassalam kur thoshte për veprat e tija, kur i dallonte veprat, pejgamberi alayhi salatu wassalam thonte dhe ai vetë e shpeshtonte punimin e atyre veprave, dhikrit, leximit Kur'anit me namaze në këtë muaj për arsye se ky është muaj i beku, muaj i bekuar, muaj mm. i, i begat, muaj i begat. Po në qoftë se një namaz do vlente 700 sevape, po thuajmi. Jashtë Ramazanit, në Ramazan do të vlejë ndoshta edhe 10 herë më tepër, për arsye se është muaji i bekuar i Ramazanit, muaji i dalluar për çdo gjë. Pejgamberi alejhi salatu wassalam na tregonte për këtë vepër si një vepër të dashur. Paramendoni ku në një hadith, ku në një hadith, paramendoni thotë pejgamberi alejhi salatu wassalam, kelimetani khafifatani fil lisan. Thaqilatani fil mizan, habibatani ila Rahman, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi al-azim. Janë dy fjalë të lehta në gjuhë. Paramendoni përshkrimin e hadithit, për përshkrimin e këtyre dy dhikrave, thotë janë dy fjalë të lehta në gjuhë. Të rënda në mizan, në peshoren e ditën e llogarisë. Dhe janë të dashura tek mëshiruesi, tek kush tek Allahu Suprem, sunduesi i zemrave dhe shpirtërave tonë. E ato janë subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi l'adhim. Paramendoni ku në një hadith tjetër thotë pejgamberi alayhis salam duke përshkruar këtë hadith thotë kush thotë në ditë 100 herë subhanallahi wa bihamdihi Allahu ja fshin mëkatet po të ishin sa shkuma e detit. Ne jemi shembulli më i mirë. Ndodhemi, gjendemi në një qytet ku shkuma e detit nuk ka fillim as nuk ka fund. E dim mirë se as mëkatet, gjynahet tona nuk kanë as fund as mbarim. As fillim as mbarim. Dhe për atë arsye, përmendja e Allahut është ajo e cila neve na i fshin mëkatet tona, na pastron neve si persona. Ne në Islam kemi tre pastrime, pastrimi i jashtëm, pastërtia e tahar, e nadhif, e nadhafe, dhe kemi pastrimin e mendjes, e dyti dhe pastrimin e zemrës. Paramendone ku ne me këto dhikre, këto me përmendje të Allahut Suprem, arrim tek pastrimi I mbrendshëm së pari dhe atëherë shkom tek e jashtmja. Atëherë shkom tek e jashtmja se më tepër kemi nevojë për këtë të mbrendshmen, mm -hmm. këtë mbrendshmen. Paramendone ku pejgamberi alayhi salatu wassalam na tha për këtë dhikër, po këtë dhikër na merr vet as një minut. 100 herë të thuash subhanallahi wa bihamdihi një minut të harxhosh për vete, jo për Allahun, për vete, për mm. hir të Allahut. Sepse ty të nevojitet, jo Allahut, Allahut nuk i nevojitet, huwal ghani, ai është më i pasuri, ai është mëshiruesi, mëshirëploti. Neve na nevojitet që ne të pasurojmë veten tonë, ne të pasurojmë veten tonë. Dhe ne të jemi nga ato të cilët do të jetë do të jemi nën umbrellën e dashurisë dhe kënaqësisë së Allahut Suprem. Paramendone ku ku thamë për këtë pastrimin në Islam. Paramendone ku Allahu Suprem thotë, Kad eflaha men tezekka. Në një farë kuptimi do të thotë, a ka nga ato të cilët dojnë pastrim. Dhe, dhe Allahu Suprem në vazhdim thotë, pastrohen ato të cilët e përmendin Allahun, ato të cilët e lartësojnë Allahun Suprem, ato të cilët janë janë gjuhët e tyre në përmendjen e Allahut Suprem, nuk e harrojnë atë Allahun, nuk e harrojnë. Paramendone ku ne gjendemi në, në, në një muaj ku ne duhet ta shpeshtojmë përmendjen e tij, ku muaji i Ramazanit është edhe një muaj i cili na i kthen na i kthen vëmendjen tonë, na kthen mendjen tonë, zemra dhe shpirtrat tonë në një zero. Dhe ku mbas Ramazanit të arrijmë një shprehi të re, një traditë të re, që ti të vazhdosh siç ishe në Ramazan, të vazhdosh dhe mbas Ramazanit. Dikush tha vetes, nuk u fala para Ramazanit, por në Ramazan do të mundohem, të përkushtohem, të falem në, në Ramazan. Të jem nga ato të cilët i përkushtohen Allahut me, me agjërim, nuk agjërova më parë. Do të jem nga ato të cilët e përmendin Allahun dhe mbas asaj, mbas Ramazanit të vazhdojnë me përmendjen e Allahut. Sepse muaji i Ramazanit është muaji i ndryshimit. A ka ndryshim më të mirë se me përmendjen e Allahut Suprem? Përmendje, përmende që ky muaj vlen të pastrojmë bre të këqijat, pastrohemi nga të këqijat. Po si e percepton feja islame mbushjen e zemrës? Shumë pyetje me vend, shumë pyetje e mirë. Kjo është ajo pastrimi i tretë mm -hmm. të cilën ne përmendëm së pari më parë dhe ajo ishte paramendone ku Allahu Suprem thotë Ja ejuhelledhine amanu o ju që besuat. Në këtë ajet medoemos neve, besimtarëve, agjëruesve, namazlive, domethonë, muslimanëve besimtarëve i drejtohet Allahu Suprem Sunduesi i gjithësisë, sunduesi i zemrave dhe shpirtrave tonë dhe thotë: "Wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah." Dhe me përmendjen e Allahut, Qetësohen zemrat. Ela bi dhikrillahi tetmainnul kulub. Në shumë pak vende ne, domethënë, hasim apo gjejmë ku Allahu e vërteton menjëherë në, në të vetmin ajet dhe thotë, me, me të vërtetë, domethënë, me përmendjen e Allahut qetësohen zemrat, me të vërtetë me përmendjen e Allahut qetësohen zemrat. Zemrat tona, medoemos janë sot të mbushura me plot ligështi, Shumica nga zemrat tona flejnë, shumica nga zemrat tona janë të prishura, janë të vyshkura, janë të zeza. Mbane mend ku çdo zemër e jona e ka një sundues, ai sundues është Allahu mm. Suprem. Dhe ai është krijuesi i neve. Paramendone ku Paramendone një rast ku Ademi alejhi salatu selam alejhi selam u kriju dhe shejtani i mallkuari shkoi për ta shikuar trupin e tij. Ai shi, ai e shikonte cep me cep, po por nuk gjen nuk e gjeu zemrën dhe nuk e gjeu shpirtin. Mm. Gjeu çdo gjë, por nuk i gjeu këto dy gjëra. Për arsye se Allahu i, i ka fsheh nga ai, po por paramendone ku as ne zemrën nuk e shohim, është mbrenda nesh. Po por i shohim veprat të cilat ne i veprojmë, i shohim ne ato çka zemra jonë ndjen, atë çka ne kemi brenda nesh. Dhe medoemos pastrimi më i mirë, më i ndershëm do të ishte pastrimi i zemrave tona me përmendjen e Allahut Suprem. Ne në qoftë se dojmë pastrim, është përmendja e Allahut. Sepse për çdo për çdo smundje Allahu Suprem e ka dhënë ilaçin. Shkom në shkom në mjekësi, mjekësi e ka për çdo gjë sot ilaç. Po por nuk ka ilaçin e zemrës. Ilaçi i zemrës gjendet vetëm tek dhikri, përmendja e Allahut Suprem. Ë, në qoftë se dojmë qetësinë, mhm. do e gjenim tek përmendja e Allahut. Nuk ka asnjë adhurim i cili nuk ndërlidhet medoemos me përmendjen e Allahut. Do falim namazin, do jemi në lutje Allahut, do të do të jesh në përmendjen e Allahut. Do është ta përmendësh Allahun në namaz. Je në agjërim, përmendja e Allahut. Je në haxh, ta përmendësh Allahun Suprem. Paramendone ku pejgamberi alejhi salatu vesselam na tregon për këtë zemrën. Thot dallimi mes atij i cili përmend Allahun dhe atij i cili nuk e përmend Allahun është sikur ai i vdekuri dhe i gjalli. Subhanallah, paramendoni i vdekuri dhe i gjalli, si ajo lule e cila kur ne i japim ujë, ajo do gjallërojë, do jap shije, do jap erë ndoshta, do jap bukuri bahçeve tona. Po por, asaj lule të cilës ne nuk i japim ujë, nuk e mbikëqyrim, ajo do vyshket, ajo do do humbet, nuk do ekzistojë më. Do ishim në nevojë që të marrim një lule tjetër. Po por, parashtrohet pyetja, a janë zemrat tona ato të cilët ne duhet t'i pastrojmë, apo ne duhet t'i gjallërojmë, apo ne t'i zgjojmë nga gjumi i thellë, sepse për fat kë, për fat të keq shohim se shumë nga ne janë në gjumë të thellë, apo siç thonin më parë, në qoftë se ti nuk je në përmendjen e Allahut, shiko që ta ndryshosh zemrën. Shiko ta ndryshosh zemrën. Do don që ti ta dish pejgamberi alejhi selam thot, don që ta dish ti a është Allahu i kënaqur me ty? A është a je nën ombrellën e kënaqësisë dhe dashurisë së Allahut? Rri dhe medito dhe pyete veten me çka të ka preokupuar Allahu Suprem. Paramendone ku ai i cili është i preokupuar, i cili merret me përmendjen e Allahut Suprem, medoemos do të jetë nën ombrellën e dashurisë, mëshirës dhe kënaqësisë së Allahut Suprem. Po, përmendja e dhikrit, a ka një kohë të caktuar gjatë ditës apo gjatë javës? Ka një kohë të caktuar apo bëhet kur ta don shpirti? Pejgamberi alejhi salatu vesselam na edukoi dhe na mësoi disa dhikre, përmendje të Allahut të cilët bëhen në mëngjes dhe në mbrëmje. Po por, pejgamberi alejhi salatu vesselam na mësoi ku në ndenjat e tija, në transmetimet ku transmetohet se pejgamberi alejhi salatu vesselam siç thashë më parë në çdo rast e përmendte Allahun në çdo vend. Mm. Nuk e harronte Allahun Suprem në në çdo rast, në çdo moment. Ku dhe Allahu Suprem në një ajet thotë alladhina. Yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Ato të cilët e përmendin Allahun në këmbë, në ndejë, ratë, shtritë apo në çdo rast, në çdo moment kemi nevojë që ta përmendim ne Allahun Suprem. Nuk ke nevojë që të ndodhesh ti në në një vend të caktuar në botë që ta përmendësh Allahun. Nuk ke nevojë që të të ndodhesh vetëm një ditë apo një javë apo apo një muaj në në vit vetëm në atë ditë apo vit apo javë ta përmendësh Allahun, po por zemrat dhe shpirtrave shpirtrat tonë, familjet tona, shtëpiet tona, koha jonë ka nevojë për përmendjen e Allahut të shpeshtë, çdo ditë, në çdo rast, në çdo moment. Kur ti hyn në automjet, kur del nga shtëpia së pari, kur mm. zgjohesh, mm. Pejgamberi alejhi selam na mësonte, na na edukonte, na udhëzonte në një farë mënyre si Ti sa të zgjohesh menjëherë të jesh në përmendjen e Allahut, nën ombrellën e mbrojtjes së Tij. Thotë Pejgamberi alejhi salatu vesselam, kush e përmendën Allahun me Ajetul Kursi, kush e përmendën Ajetul, e lexon Ajetul Kursin, do të jetë në mbrojtjen e Tij deri në mbrëmje. Kush e përmendën këtë sure, kush e lexon këtë sure në mbrëmje do të jetë në mbrojtjen, ombrellën e mbrojtjes së Allahut deri në në mëngjes. Paramendoni kur Pejgamberi alejhi salatu vesselam thotë, do të dalësh nga shtëpia, E përmendën Allahun, Bismillah tevekkeltu ala Allah, me emrin e Allahut të mbështetem ty o Allah. Vetëm këtë ta thuash në gjuhën arabe apo në gjuhën tënde, çdo gjuhë Allahu i kupton, çdo gjuhë Allahu është krijuesi i gjuhëve tona. Medoemos do të jesh në mbrojtjen e tij. Pejgamberi alejhi salatu vesselam kush thotë jam me emrin e Allahut dhe në mbrojtjen e tij, Allahu do ta mbroj. Paramendone hyn në hyn në automjet dhe e përmendën Allahun thu me bismillah. Do hash bukë hyn me bismillah. Thua bismillah në çdo rast me emrin e Allahut. Paramendone ku Allahu për ne është në çdo rast, në çdo moment. Meqenëse minutat kanë vijuar, cili do të jetë një mesazh i fundit për shikuesit mbi këtë temë që folëm? Unë do të përmendi një një lutje të mm. pejgamberit alejhi salatu vesselam, ku pejgamberi alejhi salatu vesselam në shpesh herë përmendë dhe ky do të ishte një lutje dua madhështore, dua të cilën ne shpesh herë duhet ta përmendemi, sidomos në muajin e Ramazanit, po edhe jashtë atij, ajo do të jetë ja muqallibel kulub, thabbit qalbi ala dinik. O ti i cili i drejton zemrat tona, ma drejto zemrën time kah dini, feja yte. Lusim Allahun Suprem, sunduesin e të gjithësisë që të na bëjë nga njerëzit të ndershëm dhe së pari të sinqertë. Sinqert, sinqeriteti është medoemos diçka shumë e vlefshme dhe me përmendjen e Allahut ne arrijmë tek sinqeriteti i tij se çdo vepër e yna e jona ka nevojë për përmendjen e Allahut dhe sinqeritet. E lusim Allahun Suprem që siç na mundësoi që ne ta presim këtë muaj të bekuar të Ramazanit, atë Allahun e lusim që të na bëjë nga ato të cilët do jenë banorët e Xhennetit. Amin. Faleminderit shumë për për gjithë këtë bisedë që kishim, që besoj që e, ka transmetuar atje dhe përtej ekranit një ndjesi ndryshe dhe e, ka veçuar e, përmendjen e Allahut, ka theksuar, ka vënë në pah se sa e madhe është kjo vepër. Ne falënderojmë atje dhe shikuesit që na ndoqën këtë minutazh në emisionin që ia kemi kushtuar muajit të shenjtë të Ramazanit. Ne takohemi çdo mbrëmje, si me mua ashtu dhe me kolegët e mia. Deri tek takimi i ardhshëm së bashku, mirupafshim.